çdo herë që ngjisja shkallën për të takuar me ju dhe për të përcjellë mesazhe, bëja gjithmonë kujdesin të ndalesha në hollin e katit të fundit për të stabilizuar frymarrjen time. Në mënyrë që kur të hyja këtu të isha e përqendruar tek ajo që unë doja t'ju thoja. E bëra përsëri sot këtë gjë, pjesërisht, po shikoj që frymarrja nuk më është stabilizuar krejtësisht, po kjo besoj është nga emocioni i asaj që unë dua t'ju them. Mi mbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, imazhi kronika që sapo ndoqet i takon atij që quhej rotacioni normal në kryet prokurorisë përgjithshme të Republikës së Shqipërisë, zëvendësimi i ish kryeprokurores Ina Rama me kryeprokurorin Adriatik Lalla, një ndryshim i anoncuar i njoftuar mbas dekretit presidentit dhe votimit në parlament. Zoti Lalla është aktualisht prokurori kryeprokurori i Shqipërisë për një mandat 5 vjeçar. Do të jetë sot i ftuar në studion e emisionit Opinion në një intervistë e cila do të synojë të fokusohet më shumë tek profili i tij, profili i tij profesional dhe rruga profesionale që ka bërë, pra po e quaj një gjysmë profili jetës tij deri këtu, si edhe disa çështje që lidhen me drejtimin e prokurisë, megjithëse është ende herët për të folur mbi këtë çështje, nisur nga fakti që zoti Lalla ndodhet vetëm prej pak ditësh në kryet prokurisë përgjithshme. Zoti Lalla, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Sigurisht e thash në pjesën e parë dhe dytë, ne do fokusohemi më shumë tek karriera juaj, tek ai që mund të quhet një gjysmë profili personali juaj, në disa çështje politike që lidhen me votimet më të fundit dhe në pjesën e tretë do ndjekim edhe një herë të gjitha ato që mund të quhen materiale filmike që kanë çuar tek ardhja juaj në kryet prokurisë përgjithshme, dekretin e presidentit, reagimin parlamentar dhe pas votimin në parlament do të jetë një pjesë e tretë kryesisht me materiale filmike. Në fakt pyetja e parë që doja t'ju bëja është, a ishte befasues emërimin si prokuror i përgjithshëm? A ishte befasues propozimi që ju bën për drejtuar prokurorinë e përgjithshme? Në fakt ishte vërtet befasuese për mua. Unë ndodhesha në kryet të inspektoratit të lartë të deklarimit të kontrollit pasurive. Post delikat në fakt. Normal, shumë delikat. Në momentin kur presidenti i Republikës, zyrë presidenti, më njoftojnë që duhet paraqitesha në presidencë për të diskutuar, domthonë për të në takim me presidentin. Takim gjatë cilit presidenti parashtroi kërkesën e tij nëse unë do të pranoja për të qenë prokuror i përgjithshëm i Shqipërisë. Pra nuk kishit asnjë dieni përpara që asnjë lloj dieni emri juaj ishte përfolur për të bërë prokuror i përgjithshëm. Emri im qarkullonte në nënzë si qarkulluan shumë emra, po jo aq shumë publikisht. Faktu bën në momentin kur presidenti i Republikës më thiri dhe më komunikoi vendimin e tij. Patët hezitim për të thënë po. Në fakt unë vije nga radhë e prokurorisë. Sa kohë keni punuar në prokurori? Kam punuar 10 vjet prokuror. Po. Edhe nuk vërtet isha mes dyzimit edhe punën në inspektoratin e lartë. Kisha arritur në moment tashmë ku institucion krijoi një emër të vetin. Prej sa vitesh qëndronit në kryet? Që 4 vjet e pak muaj. Po. Ishte aty që votuesi në fund të mandatit tim, pak muaj më pas mbaronte mandati në kryet të inspektoratit. Edhe isha mes këtij dyzimi, por gjithsesi kërkesa për të qenë krye prokurori i Shqipërisë normal që ishte një vlerësim për mua për punën time dhe normalisht që nuk... A ju shkoj mendja, zoti Lalla, që gjithë paraardhësit si tuaj, krye prokurorët e tjerë të Republikës Shqipërisë, kanë ikur gjithmonë gjysëm me ceremoni nga jo zyrë, me përreshtim të rastit fundit që ishe relativisht normal, pra me një përcjellje, me një rotacion normal. Është vërtet... Por dhe aty i kontestuar si proces, jo juaj, por i shkarkimit prokurorës paraardhësit. Është vërtet, fakt ky është një opinion që pati diskutoj shpesh në radhë prokurorëve, që asnjë prokuror tjetër i përgjithshëm, pra gjatë këtyre viteve nuk pati mbyllur normalisht mandatin e tij. Në fakt më interesante ishte momenti kur po ndiqnim në shtëpi me fëmijët këtë, ishte një këtë voklan mbas ai ishte një historik të prokurorëve të përgjithshëm. Momentin që të gjithë shkonin drejt një fundi të caktuar dhe fëmijët më shihnin mbi dhe ju kështu do përfundoni në fund të mandatin tënd dhe më shihnin me hezitim edhe fëmijët në shtëpi kur po diskutoj këtë temë. Patët frikë se mund ndodhte kjo, domethënë e menduat apo jo? Jo, nuk më shqetëson kjo. Megjithëse mandati i zonjës Rama ishte relativisht mandat 5 vjeçar, pra nuk kishte një shkarkim si rastet e tjera. Nuk mendoj për fundin akoma tani kanë filluar, nuk kam arsye të mendoj për fundin. Zoti Lalla, nga vini, cili është shkollimi juaj? Ku keni lindur në çfarë familje? Në fakt, vi nga i familje shumë e persekutuar nga diktatura komuniste. Nga cili rrethi vendit? Unë nga Gramshi. Nga Gramshi. Që të më thënë një familje shumë e persekutuar nga regjimi? Që të më thënë është gjyshi im është pushkatuar vitin 27, i matë fillimisht u
të nua me pushkati, më pas kaloj në burgim të përjetëshëm, edhe bëri rreth 10-15 vjetë të burgim. Familia u internua për tjetra vite në kampet të ndryshme, në Tepelen, në Berat. Historit vuajtesh deri në fund, deri në vitin 90. Si shumë familje kanë mësuar gjatë viteve të komunizmit. Dhe kur patët shansin të shkollohesh? Edhe historia e shkollimit fakt është ka atë pjesën e vetë. Fillimisht më hezitoj, nuk më jep në shkollën e mesme për të marrë. Mbas as të drejtën të shkollohesh në shkollën e mesme. Mbas shumë peripecish, fillova shkollën e mesme, në vitin e tretë shkollës më ndërpren me idenë që tani ka disha detyrim për shkuar ushtarë, se vërtet që jam bushë moshën për shkuar ushtarë në periudhë. Sepse kështë shkuar në shkollët mesme me vënesë për arsye të sajtë po? Më pas bëra ushtrim për 2 vjetë, u këtheva bëra pjesën tjetët e shkollë. Pra ju lam për gjusëm shkollën e mesme, pa të drejtën për të mbaruar shkollën e mesme për ushtrim. Bëra ushtarë. Dhe u këthyet dhe e mbaruat sëri shkollën e mesme. Po, shkollën e mesme. Më pas, në vitin 93, fillova arsimin e lartë për juridik, mbarova fakultetin, me njërën pas marimit fakultetin, fakt. Kur nuk ju jepnin të drejtën për të shkuar asë në shkollët mesme, a e mendoni, qovë dhe në ato që mund t'ju e nëndrat më të bugre i denë që do shkollosh dhe shkollar dhe do kishin një karrierë tilë me qërë e kje shtetit? Jo, ishte pa imaginushme për mua. Mua më duke e ndërë për të shkuar në shkollët mesme, përse dje që shkollën e lartë në asë mënyrë, do si asë një shansë do kisha për ta marë. Ishin të zënësi mirë? Ishin të zënësi mirë, për gjithësi shuke mi qënë gjithë, imi 4 vlezër dhe motrat të gjithë kanë qënë të tilë, po historia ishte thamë. Dhe mbaruat universitetin në vitin? 97. Në vitin 1997. Që nga kjo kohë, qëfar keni punuar? Fillimisht fillova në prokurorinë e Lushnjës si oficeri policisë gjyqësore. Mbas një viti fillova u dekretova për prokuror, po në këtë prokurori. Në fakt, në momentin që kemi filluar, ishim një trup prokurorësh, oficerë policisë gjyqësore që fillua mrishta, si me njerën mbas një gjarës në 97-ës të këtë qytetë, që ndërtuam vetë, i reguluam vetë dyrët e zyrave. Një nga rrethet më problematike mbas një 97-ës. Që gjetëm zyrat e braktisura, i reguluam vetë zyrat, ambientet, edhe për 5 vjetë. Ishte e vështirë të ishe oficeri policisë gjyqësore në Lushnjë në atë kohë, kur dominonin bandat dhe situata? Ishte e vështirë, ishte përgjithsi, sepse në atë qytetë kisha humbur besimi njerëzve se do të kisha dhe njerë shtetë. Më pas, si që përmanda, fillova prokuror për rreth 5 vjetë në këtë qytetë. Në qytetën e Lushnjë, si thonë, po? Si gjithmonë Lushnjë, qytetën cilin për herë parë hyja diku një zyrë shteti, në kuptonë pas të mbarimit shkollës. Dhe filloj karriera, filloj normalisht. Në pas u komandova për një vit në prokurorinë e Kavajës, për një gjarje të rëndë që kështë ndodhë në këtë qytetë. Më pas u dekretova dhe u emërova prokurori rrethit firit rrët 2 vjetë. Më pas në Tiranë për rrëth 4 vjetë në zëvëndës prokurori Tiranës. Kjo ishte paka shumë karrierë në prokurori. Pra një karrierë normale brënda rrëndëve të prokurorisë? Kur erdi momenti dekretimit për në kryet inspektoratit të lartë të deklarim dhe kontrol pasurive. Kush ju zgjodhin krye për të konkuruar për inspektoriatin e deklarimit dhe kontrolit pasurive? Janë dy histori vërtet të çuditshme për mua, dhe atë më të moment ka qenë kur presidenti, ishë presidenti Republikës e Zoti Topi, Zoti Topi më thret në zyrë, për të më diskutuar se unë do të ishe një ndër dy kandidaturat që do të konkuronin për në kryet e inspektoratit. Isha unë dhe bashkë me kryetarin aktual të gjykatës kushtetuese, zotin Dedja. Dedja, po. Nuk isha ashtë një nuk e shifja me shumë... Nuk u bëtë kurios se nga kështë shkuar emri juaj të presidenti? Apo kishit kontakte, po? Jo, kontakte ishe reparqë të kuem me zotin Topi. Si në pas informatëve që mora në pashë, normal që diskutohet, i sugjerim që ardhë nga një miku im, deputet në të kohë banori qytetit Lushnjës, që diskutohet, a i kështë sugjeruar një ndërë emrat që mund t'isha njofër nga njohet nga emrë që ishe kërriur në të qytetë. Nga koha e që ju kështë pasurësi prokurorë në Lushnjë. Edhe pse më kisha vite pa takuar edhe atë person, edhe kështë ndodhi normalisht. Edhe kur shkova në kuvënd, faktë edhe në atë moment isha me sezitimit që duhet të lija punë e prokurorit për të shkuar në kryet e inspektoratit, apo jo. E kishit këtë dilemë? E kishit këtë dilemë shumë, sepse ishe... E doja këtë punë, fakt. Punë e prokurorit filloa u mësove me të dhe më pëlqente. Kushdoj që largohet nga jo fillon të ndjeje të poshtëllëkon. Biles me zonjën Rama, me parartë së në time, rastisi që shkëmbyo në përshkallë dhe presidentës në momentin kur diskutoj, presidenti për më thiri për të më komunikuar këtë vendim të ti.
të inspektoratit. Inspektoratit. Kohë që më pas shkaluam në procese normale në kuvend. Zoti Lalla, ju propozuat nga presidenti Topi, por u votuat nga gjitha forcat politike. Pse ky votim konsensual në atë kohë? Zakonisht në këto raste ka gjithmonë kontestime. Në fakt, kryeministri Berisha në atë moment, nëse kujtoj një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, mes dy kandidaturave, i kërkoj Partisë Socialiste që të zgjidhte se cilën kandidaturë, një nga këto dy kandidatura dhe majoranca do të ambështeste. Që janë mbështetur nga Partia Socialiste. Pra, midis dy kandidaturave, zotit Dedja dhe tuaj, Partia Socialiste zgjodhi kandidaturën tuaj. Zgjodhi kandidaturën time. Çka u votua në mënyrë unanime, thuajse nga gjithë deputetët e pranishëm sallë. Çfarë tani keni pasur me politikën këto kohë që keni drejtuar LKPD? Në fakt mos të bër shpesh kjo pyetje, realisht nuk kam pasur një distancim normal nga gjithë politika, dhe pse ishte një pozicion shumë delikat, e quaj shumë tepër delikat se sa ky që kam aktualisht. Të drejtoj inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive do të kishe kontakte të vazhdueshme me të gjithë hierarkinë më të lartë të shtetit shqiptar. Dhe duhet ishe gardiani i një po e quaj çështje që shqiptarët intrigon shumë, pasurisë politikanëve shqiptar. Gjë që shkoj normalisht në fakt pa të ruitur dhe natyra ime pak tillë, pa të ruitur raporte po thyse të distancuara nga gjithë politika. Kishte politikan që trokisnin për të fshehur pasuritë e tyre zotë Lalla? Realisht një ndër mënyrat se si unë organizova punën, atje nuk krijova kontakte me asë dhe një, po thuj që asë një politikan. A i që kontakton dhe ishe gjithmonë personi përgjegjës për kryerin hetimeve, verifikimi, inspektori për katës, edhe vetë mund të në rase shumë të rallë, kur vini vetë për të përshëndetë, po ishe të kisha kontakte të drejtë për drejta në mënyrë se si hetoj, si do të kontrolë. Gjatëkohës që ju ishit në kryet i LKPD-s, a pati në një penalizim, ose në një politikan, ose njëri të administratës që u dënua për falsifikim apo mos deklarim pasurie? Nga viti parë që unë shkova në kryet e inspektoratit, realisht pati me njëherë një rritje të numrit të rasteve të kallëzuara, të ndëshkuara në forma të ndryshme që parashikon ligji për deklarim e kontrollin e pasurive, por ligji për parandalim dhe konfliktit të interesave. Që vitin e parë u kallëzuan në rreth 20 zyrtarë të niveleve të ndryshme, po kështu ritmi që po thuj se shkojnë në mënyrë normale të çdo vit. Po thuj se mesatarisht çdo vit janë kallëzuar rreth 20 zyrtarë në mënyrë të vazhdueshme. Për fshehje pasurisë apo për fshehje për mos deklarime dhe për falsifikim kanë ndodhur raste të tjera. Edhe për falsifikim. Por duket sikur këto raste nuk janë ngjitur kurrë në nivelet më të larta të politikës. Të mund për mund të rasti më i fundit, në ato që duhet kujtohesh rasti i deputetit pritis, për a ishtë deputetën, që ishte në atë kohë ishe minister, deputetet, gjithë më rado. Deklarimi pasurisë cilit u hetua, sepse, po. U shë gjithë në shkelet ligjit, unë të shkua nga ne, unë të shkua nga tatimet, më pas u kalë zvobë në organi përgorisë. Zotit Lalla, a kishte presion politik në postin në kryet i LKPD-së? Jo, unë nuk kam ndesur në njëherë presion politik. Të e theme si një qiriteti më të matë është pyte që më shbërë shpesh. Kjo njësër dhe nga fakti që nuk jam afruar asë njëherë politikës. Kam bajtu gjithmonë në pozicionin tim të distancuar nga raportet politike. Pa them që gjatë kohës i drejtojt institucion kësha detyrim për të shkuar në kuvend e Shqipërisë për të raportuar lidhë me veprimtarinë e institucionit gjithdo vit, dhe kjo mund të qëndë rastet e ralla që hyja në kuvend, vetëm në momente kër shkoj në komision e ligjeve. Që ishë institucioni... Cilat ishë institucionet me cilat ju lidhë të puna në LKPD? Përveç institucionet ku neve grumullonim të dënave në funksion të hetimve që kryenim, kështë dënë dhe normalisht të të raportojnë në kuvëndin e Shqipërisë, në presidenti i Republikës në rase kur kërkon të informacion, dhe normalisht institucionet cilat në kishë më tepër, dhe që institucionet duhet ketë më tepër bashkëpunim, është prokuroria. Pasi në gjitha rase dhe të kalëzojnë prokuroria dhe atje më pas dhe të merët... Ishin normali raportet tue me Zonjën Rama? Raportet me Zonjën Rama ka qenë normali gjatë gjithë kohës. Përveç fakti që unë gjithmonë pata kundështuar vendimet jo të drejta të marra nga prokuroria në atë kohë, lidhë me kalëzimet e bëra prej nesh. Po kjo nuk ishte arsyetë ndikonte në raportet e mija me Zonjën Rama. Kjo ishte raportet pune që gjithmonë pata kundështuar vendimet e prokurorisë? Në shumë raste edhe publikisht. Po? Në mjaft raste. Po thuis në çdo rast që neve kishim kundështime lidhë me vendimet e prokurorisë, patën kundështuar edhe në rrugë gjyqësore, edhe në shkallë të hierarkisë në prokurori, por edhe publikisht, po thuis në gjitha rastet.
Pra prokuroria ka mbyllur çështje të cilat ju mendonit që mund të hetoheshin dhe duhet çoheshin në gjykatë? Kjo është fakt për të cilin kam ngritur zërin vazhdimisht në kryet e inspektoratit. Ishte një ndër problemet më shqetësuese të punës që neve hasim atje, pasi prokuroria në mënyrë të vazhdueshme ka pas mbyllur shumicën e çështjeve të kallëzuara prej nesh. Vendime të cilat unë kam gjykuar dhe gjykoj që gjithmonë kanë qenë të padrejta, i kam ankimuar të gjitha format e parashikuar nga ligji. Edhe në takime që pata pasur në dy raste me zonjën Ram për diskutuar lidhur me këtë çështje, pata parashtruar vërejtjet e mia lidhur me këtë problem. Dhe do të rishikoni këtë çështje, zoti Llalla, tani që jeni në kryet prokurisë, apo ligji nuk ju ja lejon më këtë rishikim? Në varësi të fazës në cilën të ndodhe, normalisht të parë në kontekstin e një, sikur në këtë çështje po i ndjek për një arsye të caktuar inati apo arsye, po normalisht edhe raste të më flagrante do të rishojmë për nëse do të ekziston mundësia për të filluar hetimet apo jo. Zotë Llalla, si e pritet reagimin politik në bas dalje se emrit tuaj si prokuror, si kandidat për prokuror i përgjithshëm Republikës Shqipërisë? Në fakt, nga mesajët që merja, konstatoja që emri imi ishte i pëlqyer shumë nga për të dy palët politikë. Por Partia Socialiste e refuzoi emrin tuaj në një farë mënyre. Nuk votoi kundër, por abstenojnë votimin për... Gjykoj, pra kjo ishte, kjo ishte një tjetër... E gjykoj si vlerësim të... të Partisë Socialiste për emrin tim, por jo për mënyrën se si për proceset të cilin Partia Socialiste ishte kundërshtuar që në momentin e parë ku presidenti i Republikës e thirri për të diskutuar lidhur me emrin e prokurorit. A ka pasur kontakte nga Partia Socialiste, tentativa për t'ju kontaktuar apo për të folur me ju? Jo, mos kam pasur kontakte as edhe me asnjë forcë politike në këtë rast. Si përmendë kaq përveç nuk kam bërë fushat lidhur me këtë nëse do të votoj apo jo për mua për emrin tim. Ndërkohë që në votimin juaj në parlament, që mori një numër votash të kënaqshëm, pati një vot kundër, që ishte ose mungesën e një vote, e cila ka një lloj parësisë votet në të barabarta, ka një lloj sinjali të drejtim. Zonja kryetaria e parlamentit, zonja Topalli votoi kundër. A keni idenë se pse ka votuar kundër? Jo, zonja Topalli nuk votoi kundër. Do të thënë nuk votoi pro. Fal. Nuk votoi, nuk mori pjesë në votim. Nuk mori pjesë në votim. E thashmë fillim. Nuk kam arsye të komentoj qëndrimin e zonjës Topalli, nuk i di arsyet e saj, megjithatë unë vlerësoj qëndrimin institucional pra që parlamenti shqiptar votoi pro kandidaturës time me shumicë thjesht absolute dhe të votave, sepse edhe pse nuk pati kundërshtime pra theksoi këtë. Është herë e parë në historinë që një prokuror i përgjithshëm zgjidhet pa kontestim të asnjë pale politike. Jo, është herë e parë padyshim që votohet për qëndrimin e zonjës Topalli. Nuk kam ndonjë koment sepse nuk di arsyet edhe nuk kam arsye pse të di më tepër. Zoti Llalla, a do jeni ju, a do keni ju mundësi dhe keni pra aftësinë të jeni krejtësisht i pavarur nga politika si prokurori i përgjithshëm i Republikës Shqipërisë? Unë besoj se po. Nëse nisur gjithmonë dhe nga përvoja e mëpërparshme që kam drejtimin e inspektoratit, nëse drejtuesi i institucionit nuk bën kompromise politike, nuk përfshihet në çështje politike, unë kam bindjen e plot që do të jemi pavarur nga politika. E thash edhe më herët, çështjet e inspektoratit të lartë janë shumë herë më të ndjeshme se ato të prokurorisë. Në prokurori rreth 90% të rasteve nuk ka të bëjnë me raporte politike, mbas edhe më shumë, që s'ka lidhje me politikën. Por presionin mbi prokurorin nga gjithë eksperienca e deri më sot me shumë më i madh, zoti Llalla, për ta përdorur politikisht njëra apo tjetra palë. Kjo mendoj për arsyen ose për faktin sepse prokuroria nuk ka treguar autoritetin e duhur dhe nuk i ka treguar vendin gjithë secilit. Pse ju besoni që mund ta keni këtë autoritet? Unë jam i sigurt se do ta kem këtë autoritet. Besoj në aftësitë mia, në integritetin tim dhe nuk shoh që ndonjë palë politike të ketë kurajën për të bërë presion në detyrën tim në postin tim. A do jeni ju i aftë hetoni çdo lloj politikani, pavarësisht cilit spektër politik i përket nëse një çështje konkrete do të vinë prokurori? Apo siç ndodh gjithmonë politikanët do të jenë pandëshkueshëm? Pa diskutim që do të hetohet në mënyrë më të plotë dhe më të gjithanshme, për këtë ju siguroj ju dhe nëpërmjet jush gjithë opinionin. Ligjvënësi shqiptar, domun ka shprehur vullnetin unanim që të heqin imunitetin për çdo zyrtar në këtë vend. Edhe përfitoi nga rasti. E thjeshton punën tuaj. E thjeshton shumë punën tonë. Dhe përfitoi nga rasti të nxisë të gjithë qytetarët, të gjithë ata që kanë djeni për raste të ndryshme të dyshuara, të veprave penale që mund të kryejnë zyrtarët në nivele të ndryshme, të denoncojnë të gjitha rastet pranë institucionit tonë. Dhe i siguroj që do të ndiqen me përparësinë maksimale.
Pra ju mendoni që do t'jeni aftë, hetoni qoftë dhe zyrtarë të niveleve të mesme apo të larta, në qoftë se ata kapën shkeljet një ose kanë denoncimi? Pa diskutim. Për këtë ju siguroj ju dhe këtë do tjetër. Zoti Lalla, çfarë do të bëni ju me ato që quhen dosjet më të nxehta? Tani nuk po i përmend një nga një, po që i njohim dhe që janë në proces ose në fund procesit. Si do reagoni ndaj tyre? 21 janari, Gërdeci, shumë dosje të tjera, domethënë janë një seri dosjesh. Ato janë çështje që janë një pjesë e madhe tyre në fazën e gjykimit. Normalisht do të kontrolloj veprimtarinë se si prokurorët po ndjekin këtë çështje, është detyrë e imja që do të ndjek ecurinë e procedimit, po janë çështje që ndiqen normalisht si gjithë rastet e tjera. Një nga pyetjet më shqetësuese që vjen në këtë rast është afrimi i fushatës elektorale. A do të përfshihet prokuria e përgjithshme në hetim të çështjes që lidhen me njerëz që do të jenë protagonistë në fushatë? Si njerëz apo tjetrës palë. Ska pse. Pra, a mund të përdoret politikisht prokuroria nga forcat politike në funksion të fushatës dhe zgjedhjeve të 23 qershorit? Nëse prokuroria nuk vihet në shërbim politikës, asnjëherë politika nuk ka se si të përfitojë nga prokuroria. Zoti Lalla, ndërkohë mbeten një seri problemesh, të cilat në një farë mënyre janë problematike, që lidhen ato me korrupsionin e prokurorisë, ato që lidhen me rrjedhjen e informacionit nga prokuroria, me figurën po e quaj morale të prokurorit, me pansim politike të prokurorit e tjera. Do doja t'ju bëj një seri pyetjesh në këtë drejtim që lidhen kryesisht me vizionin që ju keni sepse është ndër herët për të folur konkretisht, por më njëherë me spoteve publicitare. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë intervistë me zotin Adriatik Lalla, prokuror i përgjithshëm i Republikës Shqipërisë, i cili ka hyrë para pak ditësh në atë që quhet një prej zyrave më të rëndësishme të shtetit shqiptar, padyshim një zyrë e cila në 20 vitet e fundit kanë gjallur mjaft debate, ka pasur mjaft kontestime që kanë çuar jo rrallë në largimin e prokurorëve të përgjithshëm me përmes proceseve pothuajse proceseve politike publike, pra përmes kontestimit parlamentit me votim plot, ndërkohë që votimi i fundit ka qenë ndoshta largimi i fundit ka qenë ndoshta më normali sepse konsiderohet një largim brenda një mandati tashmë të kufizuar nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Zoti Lalla, thatë që keni punuar në prokurorinë e përgjithshme nga viti 97 për thuajse 10 vjet. Pra në prokurori, pra e njihni procesin e punës si në prokurorit lokale ashtu dhe në qendër. Një nga problemet kryesore që prokuroria ka është niveli i lartë i korrupsionit të prokurorisë. Çfarë do të bëni ju që prokurorët mos jenë më të korruptuar? Çfarë do bëni ju që prokurorët mos fusin lek në xhep për të mbyllur apo hapur çështje sipas interesave që dominojnë këtë rast nga rryshfetet dhe jo nga ligji? Ky është një shqetësim i drejtë juaj dhe në pjesë të madhe të opinionit. Për këtë qëllim, që në momentin e parë që un kam marrë drejtimin e institucionit, kam synuar që të forcoj drejtorinë e kontrollit dhe të inspektimit, e cila merret me kontrollin e punës prokurorëve, shqyrton rastet e ankesave të qytetarëve. Njerëz nga dje, institucioni ynë ka vënë në dispozicion të qytetarëve një numër telefoni fri dhe një adresë të postës elektronike në të cilën kërkohet çdo qytetari që të denoncojë rastet e korrupsionit në radhë të prokurorëve. Çdo qytetar normalisht ka të vetë prokurorin, të cilat do të ndiqen me përparësi. Në ato raste kur gjykohet se do të jetë nevojshme fillimi i procedimit penal, do të fillohet në mënyrë më urgjente procedimi penal ndaj cilit do prokurori, ndaj cilit do titullari prokurorie për të marrë ndaj tyre nëse do të gjendet shkelje ligjit masat e parashikuar në ligj. Pra kjo është e para që unë synoj të bëjtën. Pastrimin e radhëve të prokurorisë nga elementët që njollosin emrin e këtij institucioni. A dini zoti Lalla që shumica e prokurorëve kanë mbështetje fort politike mbas shpinës së tyre? Përmenda edhe më herët, kjo nuk më shqetëson kjo pjesë. Nuk e shoh problem këtë pjesë. Është rëndësishme për mua është që institucioni të pastrohet nga radha atyre njerëzve. Nuk besoj se ata dhe nuk janë, realisht nuk janë shumica. Ato janë pak individ të cilët duke përfituar për arsye të caktuara dalin edhe përgojosin emrin e gjithë institucionit. Zoti Lalla, duket sikur informacioni i hetimit në shumicën e rasteve sa kam unë eksperiencë si gazetar në Shqipëri dhe them se kam gjithë eksperiencën e mundshme këtyre viteve të pluralizmit, shpeshherë kthehet në një çështje mediatike. Pra, çështjet në hetim dalin në shtyp, deklaratat e personave të pyetur dalin në shtyp, hetimi kthehet nga një hetim i prokurorisë në një hetim publik, me gjykim publik dhe me përfshirjen e gjithë publikut që në shumicën e rasteve shprehen dhe pro dhe kundër këtij lloji hetimi. Çfarë do të bëni ju për ta mbyllur këtë çështje? Ka qenë një prej shqetësimeve kryesore të ambasadës Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë me deklarata publike të ambasadorit Arvizu, pa thënë që pothuajse të gjithë gazetarët shqiptar janë shumë të kënaqur nga
puna që bëjnë me prokurorinë, që marrin materialet freskëta për t'ia servirë publikut? Kjo është një problem shumë shqetësues i punës tonë, gjë e cila duhet parë në mënyrë imediate. Ligji penal parashikon sanksionet përkatëse ndaj prokurorëve për nxjerrjen e sekretit hetimor. Të gjitha rastet të kësaj natyre, po fillojmë me premtimet të kësaj natyre, po është vërtet që dije ka dalë një udhëzim që shpërndar të gjitha prokurorive, udhëzimi i cili ka pas ekzistuar dhe më herë duke rikujtuar që marrëdhënia me shtypit do të mbahen në mënyrën e parashikuar në udhëzim përkatës. Pra do të mbahet vetëm nga zyra e prokurorit të përgjithshëm në ato raste kur do të ketë arsye për të bërë publike vendime të caktuara. Po shpresoj që nuk do ta kthenin në bunker fare prokurorinë. Jo, absolutisht jo. Po hetimi është sekret dhe kjo është nuk mund të bëhet publik asnjë dhënë gjatë procesit që mblidhet gjatë procesit të hetimit. Të dhënat bëhen publike vetëm për fundim dëtimit në ato raste kur ka interes nga publiku. Pra unë besoj dhe jam i sigurt që ky fenomen nuk ka për të vazhduar më, që prokurorët të dalin për intervista, duke dalë, duke shpjeguar ndosjet, marrëdhënet me të pandehurit apo në forma të tjera, për këtë u siguroj se ligji parashikon masat e caktuara dhe do të merren në mënyrën më të parë kur të konstatohet një veprim i tillë. Dy prej prokurorëve të njohur, prokurori i Tiranës zoti Malaj dhe zoti Stojani, kanë dhënë dorëheqjen pak ditë më parë. Ka qenë një dorëheqje e sforcuar apo një zgjedhje e tyre? Dorëheqja e prokurorit të Tiranës është një veprim qytetar që do ta bëjnë normalisht ta bëjnë kushdo. Dihet që përderisa në drejtim të institucionit vjen një titullar tjetër, është normale që ai do të punojë me staf që ai gjykon të nevojshëm për të punuar. Të dy këta do vazhdojnë të mbeten prokuror? Jo, zoti Stojani nuk është larguar me dorëheqje. Po. Po në prokurinë e përgjithshme kanë bërë një riorganizim tjetër të strukturës së prokurisë, ku drejtorin që drejtonte deri dje zoti Stojani do të drejtohet në vijim deri në një moment që do të gjykojë për të arsyeshëm do të drejtohet nga vetun. Pra keni marrë vetë për si për drejtimin e kësaj drejtori. Zoti Malaj është larguar, do të mbetet në prokurori? Po, pa tjetër. Po, kush do tjetë prokurori Tiranës? Shumë shpejt sot ose nesër do të gjykoj për emrin në përkatës, basi të marrë dhe konsultat. Brenda këtyre dy ditve ju do emëroni prokurori? Do të emëroni provizorisht, do të emërohet pa tjetër një prokuror, sepse institucioni ka nevojë për një drejtus. Mund tjetë edhe zoti Malaj, gjë të cilën ta konsultoj, se zoti Malaj ka dhënë dorëheqjen, por kjo unë akoma nuk kam vendosur për të pranuar se jo lidhet me dorëheqjen e tij. A do ketë largime të tjera nga prokuroria, zoti Lalla? Normalisht, se përmenda veprimi i prokurorit Tiranës, është një veprim që unë e vlerësoj dhe do të sugjeroja mjaft drejtuesve të tjerë që vullnetarisht të kryejnë këtë veprim në atë rast kur e gjykojnë të arsyeshme. Normal që unë kam ardhur, siç e përmendëm, me një vullnet të gjerë të mbështetjes politike dhe të opinionit dhe do të synoj që të realizoj qëllimet e mia në drejtim të institucionit. Normalisht do të gjykoj se edhe për stafin me të cilin do të punoj, si në qendër ashtu dhe në rrethe, dhe është normale që do të punoj me një staf që do të gjykojë të arsyesh. Mund të jenë edhe një pjesë e këtyre që jam, por mund të shoh edhe për zgjidhje të tjera. A do ketë prurje të reja në prokurori? Dhe po, me çfarë kriteri do të jenë? Po numri prurjeve të reja në prokurisë përcaktuar në ligj. Përcaktuar, me çfarë kriteri? Po kriteri kryesor është të qartë të reja në kryesisht në shkollën e magjistraturës. Dhe konkurimet, po prurjet normalisht nuk janë atë masë që sepse nuk e përcaktoi unë numrin e prokurorëve. Po është vendimi i Kuvendit të Shqipërisë, i cili këtë vit shtoi vetëm 5 numrin e prokurorëve, megjithëse nevojat në fakt janë edhe për më tepër. Sa janë nevojat pak a shumë? Sa është numri i prokurorëve në gjithë Shqipërinë? Numri i prokurorëve në gjithë Shqipërinë është rreth 340 prokurorë. Dhe sa duhet të jetë sipas jush? Minimalisht prokuroria e përgjithshme, zyra e prokurorisë përgjithshme ka për nevojë për më tepër staf. Kjo ndër të tjera për të shtruar kontroll edhe më të plot ndaj prokurorive të tjera më të ulta. Me këtë staf që ka momentalisht prokuroria e përgjithshme, e gjykoj se nuk është i mjaftueshëm për të ushtruar kontroll mbi gjithë prokuroritë e vendit. Cilat janë çështjet më të vështira në prokurori, më të zakonshme sesa më të vështira? Po normalisht çështjet më të zakonshme janë krimet e lehta, por ato që ndodhin edhe më shpesh, ato zënë pjesë më të madhe të procedimeve, të volumit të punës, të ngjarjeve të kësaj natyre. Ngjarjet e rënda janë në shifra më të saktë nuk mund të flas tani, po besoj që është rreth 10-15 apo 20% e punës prokurorisë. Ndërkohë që duket se ngërçi i punës prokurorisë këto kohë, qoftë edhe për arsye të tensioneve politike të krijuara midis prokurorisë dhe institucioneve të tjera të shtetit, ishte mos komunikimi normal i prokurorisë me Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Brendshme. Çfarë mund të përmirësoni ju në këtë drejtim? Ky është një shqetësim shumë i drejtë. Është juaj i prokurorëve vetë institucion, pra më mënyra se si kanë
funksionuar deri tani marrëdhënë mes këtyre institucioneve, me të cilët bashkëpunimi është... Të paktën publikisht, sa herë kishte takime të palëve, më shumë kishte deklarata dhe tension, se sa kishte një zgjidhje probleme. Kjo është shqetësim, nëse nuk do të ketë bashkëpunim me gjithë institucione, puna nuk mund të vijojë normalisht. Bashkëpunimi këtyre institucioneve me prokurorinë është i detyrueshëm. Është detyra jonë që ndërtojmë marrëdhëniet. Çfarë raporte keni ju me zotin Alimi dhe zotin Noka? Marrëdhëniet, po nuk është ministrit, por më shumë se sa drejtoria e përgjithshme e policisë, tatime, doganat, shërbimi informativ shtetëror, inspektorati i lartë i deklarimit dhe kontrollit të pasurive, me të cilët duhet punojnë dhe të bashkëndojnë punën të prokurorëve apo kontrolli i lartë i shtetit. Pavarësisht se duket sikur prokuroria fokusohet më shumë te ato që i quhet krimet e lehta dhe pas krimet e rënda, a mbetet korrupsioni një sfidë e prokurorisë, pra hetimi i korrupsionit një sfidë e prokurorisë, dhe a do investoheni ju më shumë këtë drejtim? E kam deklaruar që ky do të jetë një ndër prioritetet kryesore të punës time. Lufta kundër korrupsionit është shqetësim i vazhdueshëm për gjithë shoqërinë shqiptare. Jemi është fakt që në ambientet tona diskutohet mbase korrupsioni nuk është vërtet në ato nivele që perceptohet, apo siç edhe perceptua në raportin e fundit të Transparency International. Megjithatë është detyra jona dhe prokuroria në këtë mes ka përgjegjësinë pa diskutim përgjegjësinë e saj, se është organi kryesor për ushtrimin e ndjekjes penale. Nëse po do flitet për përgjegjësinë, një ndër përgjegjësit kryesor është dhe institucioni që unë drejtoj sot. Zoti Lalla, disa ditë më parë, për 3 ditë më parë unë kisha në këtë studio një panel që fliste për atë që quhej vrasjet e grave, dhuna në familje dhe shumë çështje. Një prej përfaqësuesve në panel u shpreh që shumë prej dosjeve të grave të zhdukura dhe të eliminuara që nga viti 2000 kanë mbetur pa autor. Madje e solli rastin e njerëz, babait njerëz prej tyre që troket në gjitha dyert e institucioneve dhe askush nuk e merr seriozisht. A do ketë një hetim ose rihetim të këtyre rasteve të bujshme që nuk kanë lidhje me politikën, nuk kanë lidhje me korrupsionin, por kanë lidhje me njeriu ose me gruan këtë drejtim? Ato janë raste që janë hetuar, besoj nuk di të flas për raste konkrete, momentalisht sepse akoma nuk radhë rasti konkret që ju përmendët. Megjithatë, institucioni i akuzës do të jetë i hapur në çdo rast edhe këto qytetarë që ju përmendët, nëse do kenë shqetësime të kësaj natyre, zyra ime do të jetë gjithmonë e hapur në gjitha format e komunikimit për të parë, për të riparë rastet e dyshuara të kësaj natyre. Zoti Lalla, një nga problemet e fundit që diskutoi prokurorin është raporti në ngërç mes prokurorisë dhe gjykatave. Si do përmirësohet ky raport? Pra prokuroria pretendon që çon shumë çështje të cilat gjykatat pa drejt i mbyllin, i nxjerrin të pafajshëm, pra është krijuar një raport i tensionuar në këtë drejtim. Gjykata normalisht vendos në bazën e provave apo të bindjes së brendshme të gjyqtarit. Po nëse këto do të ndodhin për arsye korruptive, tashmë prokuroria i ka pas, po tashmë me heqjen e imunitetit për të gjithë zyrtarët, për fshi dhe gjyqtarët, i ka të gjitha kompetencat për të hetuar çdo rast. Edhe në këtë rast, në timet e prokurorisë nuk do të përjashtohen punojësit e sistemit drejtësisë, gjyqtarët, biles do të jenë një ndër prioritetet kryesore të punës time për të hetuar rastet e dyshuara të korrupsionit në radhë të gjyqtarëve. Por ndërkohë gjyqtarët janë përgjigjur këtyre akuzave që dikur e bënte kryeprokuroria Rama, që dosjet që vijnë nga prokuroria janë të paplota dhe jo profesionale. Pra, pa thënë pjesën tjetër, ku pretendohet që nga njerët dosjet janë të dëmtuara me qëllim për të ullur. Nëse çështja, pra, nëse rastet mbyllen për arsye korruptive, nga ana jonë do të merren masat e duhura ligjore. Nëse vërtet hetimi ka qenë i plotë, ato janë raste që prokurori përgjithshëm shqyrton në çdo rast. Nëse materiali, më marrja një pafajësie për një prokuror në gjykatë, është një ndër arsyet që ata të tacojnë drejt një procedimi të caktuar disiplinor. Të gjitha rastet do të merren të shqyrtohen që kanë ardhur për fajin e gjykatës apo për fajin e për shkakun e gjykatës apo për fajin e vetë prokurorit. Zoti Lalla, ju that pak më parë që fëmijët tuaj kur po dëgjonin atë specialen që fliste për eksperiencën e prokurorëve për gjithë mushitun, cila është familja juaj? Unë bashkëshorti edhe dy fëmijët, kam vajzë edhe djalë. Janë të mëdhej? Vajza është në klasën e 8, djali është në klasën e 5. A e din ata që nga ky moment ju do t'ju mungoni shumë më tepër se sa mungoni deri tani? Kam filluar që ta ndjejnë. Kam filluar që të ndjejnë që tek mungesa, që tek masat e sigurisë që ka rreth tyre, që s'ishin mësuar që të ishin aq të rrethuar. Ishin aq të rrethuar nga garda apo nga mënyrat e tjera se si ruan tashmë normalisht. Zoti Lalla, ju thatë që dikur ishit një nxënës shumë i mirë dhe nuk ju lejonit të shkonit as në shkollën e mesme, madje ju ndërprerën në vitin e 3, ju çuan ushtar, e mbaruat në bas kësaj.
A ndjeni mleft tani ndaj atyre njerëzve ose ndaj atij sistemi që ka penguar ose nuk ka lejuar të keni një jetë normale siç kanë fëmijët tuaj sot? Ajo që kam konstatuar jo vetëm ke vetja, po të gjithë ata njerëz që kanë vuetur, që kanë kaluar peripeci të tilla, është e çuditshme, asnjëherë nuk kanë mbleft, nuk kanë inat, nuk kanë ndjenjë e hakmarrjes për atë që ka ndodhur. Pra ne jemi në një kategori të çuditshme njerëz që vërtet që e vujtë që kanë të peripeci që kanë hequr në jetë, vërtet nuk e kanë ndjenjë e mbleftit apo të inatit hakmarrjes. E kundra ta kam konstatuar shpesh që ndodh me ata që kanë qenë persekutorët në një farë mënyrë. E kundërta ndodh. Edhe sot ata kujtojnë sikur neve kemi ardhur në vend të tyre duke zënë në mënyrë të padrejtë vendin që ata kishin ata dikur. Ja shpjegon ndonjëherë fëmijëve këtë që ka qenë fëmijëria juaj dhe ai kuptojnë dot? Jo, flas për ta kuptuar, shpesh e diskutojmë në familje, kur mblidhem me tafër, me gjithë kjo është një ndër temat që edhe vetë në këtë lloj situate akoma nuk e besojmë, bile se është normale, domethënë. Njëri që i rritën në për kampet e internimit, në për sot të jetë në këtë pozicion vërtet është pak e pabesushme për mua, jo më për ata, ata më shojnë me dyshim, që jam unë apo nuk jam unë. Zoti Lalla, po i bëj dhe njëherë, po ju ribëj dhe njëherë pyetjen që ndoshta shumica e shqiptarëve duan ta diskutojnë. Në qoftë se në ushtrimin e detyrës suaj si prokuror i përgjithshëm i Shqipërisë, ju do të jeni detyruar të jetoni kryeministrin, shefin e opozitës, kryetaren e parlamentit ose në zyrtar tjetër të lartë, niveleve më të larta, a do jeni i aftë dhe i bindur që do ta bëni pas një lloj ndikimi? Ju siguroj që do ta bëj pas edhe lloj ndikimi. Për këtë mesazh që përcjell për ju dhe për këtë do tjetër që na dëgjon sot. Pra do jeni aftë dhe i gatshëm të hetoni këdo përpara ligjit pa diskutim. Deri dje nuk ka qenë shumë pak më, thon prokuroria ka pasur këtë vështirësi në komunikim me zyrtarët e niveleve të larta. Pra që cilët hezitonin, nuk pranojnë paraqitjen prokurorisë në atë rast kur kërkohej, nuk vinë në dispozicion provat e kërkuara dhe forma të tjera për të shmangur hetimit, gjë e cila që siguroj që nuk ka arsye pse të ndodhë dhe nuk ka për të ndodhur. Dhe sërish të njëjtën pyetje po jeri përsëris, a jeni i sigurt zoti Lalla që për sa kohë ju do jeni prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë, prokuroria e përgjithshme nuk do të përfshihet në betejat të brendshme politike të forcave politike dhe nuk do të përdoret politikisht në funksion të zgjedhjeve apo të zhvillimeve tjera politike brenda midis forcave politike? Është një lloj betimi që e bëjmë mbi kushtetutë para fillimit të detyrës, por për këtë siguroj që në drejtimin e institucionit nuk do të jem prokuror i përgjithshëm dhe nuk do të jem pjesë e politikës. Dhe a do jeni ju i aftë ta kontrolloni dhe ta bëni këtë gjë edhe në momentet kur ata që janë vartësi tuaj mund të përfshihen në këtë lloj çështjesh? Pa diskutim. Asnjë prevarësve të mi nuk do të guxojnë të përfshihen në të tilla situata, për aq kohë sa unë nuk përfshihem në një situatë të tillë. Dhe nëse do të guxojnë, ligji ka parashikimet e duhura ligjore për cilin do ta. Dhe pyetja e fundit zoti Lalla, për ju personalisht, cila është sfida më e madhe si prokuror i përgjithshëm? Cilën mendoni se do jetë vështirësia më e madhe? Vështirësia më e madhe është ajo që është prioriteti im, është që Shqipërinë ta nxjerrim, që mund të jap kontributin tim për ta nxjerrë Shqipërinë nga ky batak në cilin gjykohet se ndodhet në nivelin e korrupsionit. Dhe ky do të jetë prioritet i punës time pa diskutim. Pra korrupsioni do të jetë prioriteti i punës time. Duke filluar nga radhët e vet prokurorëve, duke vijuar më pas të gjithë ato që përfshihen, kanë mundësi për të përfshihen afera korruptive. Zoti Lalla, ju falenderoj që ishit sot në studion e emisionit Opinion, megjithëse është një intervistë e parë ku ju ndoshta për punën tuaj nuk kishni shumë për të folur, por besoj në zhvillimet e mëvonshme, mbasi të duken dhe rezultatet konkrete, do kemi rast që jemi sërish. Me kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit juve. Nderuar teleshikues, përpara se sa të kalojmë në spotet publicitare, në pjesën e tretë ju do ndiqni një material për mbledhës në të cilin flitet gjithë rrugëtimi i zgjedhjes, pra seleksionimit, zgjedhjes, votimit dhe ardhjes në krye të prokurisë përgjithshme të Adriatik Lallës, që nga dekretimi i presidentit, votimi në parlament si dhe dorëzimi i detyrës në prokurinë e përgjithshme. Do të jetë material i pjesës së tretë, ndërkohë përpara se sa unë do t'ju them natën e mirë, përpara se t'ju them natën e mirë dhe ju të ndiqni edhe një herë këtë material filmik, do të t'ju njoftoja që ne do të rishihemi sërish nesër në mbrëmje në orën 21:21 do të vijojmë deri rreth orës 24 e pak, pra deri në mesnatën midis datës në fillim datës 21 dhjetor në një emision të fokusuar tek paranoja më e madhe që ka përfshirë globin në muajt e fundit, një paranojë që ka nisur vitën e parë dhe që lidhet me një profeci
për fundin e botës. Natyrisht është një debat mjaft i gjatë në cilin do të preken argumentat pro kësaj profecie, ato që kundërshtojnë, si do të futemi në një seri çështjesh të shoqëruara materiale mjaft interesante filmike të realizuara nga televizionet e shkencëtarët më të mëdhej të globit për të sqaruar se nga vjen kjo paranoi, cilat janë argumentat që ushqejnë, cilat janë argumentat që e hedhin poshtë. Përse njerëzimi jeton me beshtytni të tilla dhe sa ka mundësi të parashikohet e ardhmja duke referuar të e shkuara mund të parashikojë të ardhmen, cila është e gjithë kjo filozofi që po mban mbërthyer pjesën më të madhe të globit, nëse ndiqni lajmet e sotme rreth 73% të përdoruesve të rrjeteve sociale janë të fokusuar tek kjo çështje e cila befas në dy ditët e fundit është bërë dhe çështje e gjitha mediave botërore. Por përpara se të kalojmë te pjesa e tretë, unë doja që prokurori Tllalla, si dhe të gjithë ftuarve të këtij fundviti, t'i bëja dhuratë dy shishe verë të emisionit Opinion të prodhuara nga kantina Arbri, e cila prodhohet ekskluzivisht për ne dhe shpresoj që do të jetë një dhuratë e bukur për këto ose e mirë për këtë fundviti. Faleminderit. Kështu që po ju jap këtë. Ndërkohë, të nderuar teleshikues, spotet publicitare dhe pjesa e tretë. Faleminderit. Adriatic Lalla ka lënë zyrën e tij në Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive për të marrë një tjetër detyrë, atë të prokurorit të përgjithshëm. Fal postit të titë ri, a i shoqërohet në çdo kohë nga Garda Republikës e cila e bën ruajtjen e tij fizike. Në orët e fundit të detyrës së tij, kreu i LDKP-s ka bërë dorëzimet e fundit të çështjeve në hetim nga ky inspektorat. Mësohet se ai ka mbledhur varcet e tij për të bërë porositë e fundit për ecurinë e punës në këtë inspektorat. Ende nuk dihet kush do të jetë emri që do të pasojë largimin e Llallës nga kjo detyrë. Por zëra nga brenda institucionit flasin për një nga stafi aktual i këtij institucioni. Kandidatura Adriatic Llallës në postin e kryeprokurorit u votua në seancën e sejintes në parlament. Atëherë, 75 pro, s'ka kundër, asnjë kundër, 54 abstenime. Kuvendi miraton dekretin e presidentit. Vetë kryeparlamentarja Josefina Topalli nuk mori pjesë në votim. Ndërkohë që pro ti votuan deputetet Kastriot Islami, Gaz Mendoketa dhe Vangjil Dule. Në votim për krye prokurorin e ri munguan deputetet Tom Doshi dhe Dritan Prifti, të cilët patën deklaruar votën e tyre pro Adriatic Llallës. Adriatic Llalla nga sot do të drejtojë hetimet në organin qendror të akuzës. Duket qartë interesi i tij për dosjet që kanë pritur gjatë hetimin dhe zbardhjen e fakteve, mes tyre dhe shumë të firmosura prej vetë atij, në kohën kur Llalla drejtonte Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive të zyrtarëve të lartë. Në ceremoninë e dorëzimit dhe marrjes së detyrës së kryeprokurorit, u dhanë mesazhe të forta në luftën pa kompromis ndaj krimit dhe në ruajtjen e pavarësisë institucionale. Çdo herë që ngjisja shkallët për të takuar me ju dhe për të përcjellë mesazhe, bëja gjithmonë kujdesin të ndalesha në hollin e katit të fundit për të stabilizuar firmarin time, në mënyrë që kur t'hyja këtu t'isha e përqëndruar tek ajo që unë doja t'ju thoja. E bëra përsëri sot këtë gjë, pjesërisht, por shikoj që frymarrja nuk më është stabilizuar krejtësisht, por kjo besoj është nga emocioni i asaj që unë dua t'ju them. Prioritetet e mia do të jenë që të motivoj ata prokuror që përballen në mënyrë pa kompromis me krimin dhe korrupsionin në radhë të institucionit, por edhe më tej, duke marrë vendime të drejta, të pashme, të pandikuara nga interesat të caktuara përfshi dhe ato politike, të të jem garant i motivimit të atyre punojzve që do të punojnë me përkushtim në përmbushin dhe tyrus, si dhe do të përfajsojnë në mënyrë dinjetoze akuzën e emër të shtetit në gjykim, ashtu si që parashikohet edhe në ligjet që regulojnë veprimtarinë në institucion tonë, si në ligjin e prokurorisë, ashtu dhe në kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Adriatic Llalla u votua të premte në parlament si prokurori përgjithshëm, me 74 vota.